E di çat kanë të kaluar ata, ndërsa unë në logjikën time, të njeriu që nuk e njeh, po e pranoj, është një fuqi me 3 milionë euro aty, ca kështu të vjedhura, sepse i vjedhin këto gjërat, bijuteritë, ca do smeraldë dhe diamanti janë të futura në qese, ca orat mira, kush është niveli, çka kanë bërë këta, çka perandorie, çka kanë ngritur këta njerëz, ku pse këta ja pas kanë dalë të bëjnë çudira në 2-20 Dhe, vjet. unë se kam menduar kur për shkakun që do të më duhej të shkoja në Guayaquil, të merresha me shqiptarët që janë vrarë atje, dhe të më prisnin atje, dhe të takoja atje, njerëz që kisha 20 vjet që kanë dëgjuar vetëm si pseudonime, si novk. Ishte aty. Dhe jo vetëm ishin aty, shumë të dukshëm, ishin me statusin e biznesmenit, ishin njerëz që çonin, ishin tregtar shumëse, pra njerëz që çojnë para. Ekuadori nuk prodhon kokainë, është thjesht vend tranziti. Pra ata ishin aty të dukshëm, të pozicionuar mirë, me biznese të ndërtuara atje, me infrastrukturë të plot të ndërtuara atje. Pra që kjo tregon që ata ishin vendosur shumë para nga ç'mendonim ne. Nuk kam menduar që të shkoja te qyteti i Escobarit në Medellin dhe të gjeja po shqiptarët prezent aty dhe të dukshëm. Nuk kam menduar që të shkoja në Panama apo në Bogota dhe të gjeja po të njëjtin që. Pra ne ishim aty dhe kemi sot dëshmorët, po i quaj në thojza, të vrarë në qytetet Amerikës Latine. Shqipëria është një vend shumë i vogël për të qenë kaq i zëshëm në këtë planet që përshkon te 8 miliardë. Pra ne jemi një pikë ujë në oqeanin e madh. Po si ishim kaq të dukshëm atje? Pra, gjeografikisht, si etni, si kulturë, ne ishim të panjohur për vendet e Amerikës Latine. Shefi antidrogës që e kohën atje, këta njifte ne. Nuk e kështë i denë që a ishim ne. Shqipëria për ata ishim vend egzotik. I pa dukshëm. Së kishim t'i gjuhë në i herë. Pra, duhet t'i sjaroj që këj vend ishë afer me Italinë, Italinë e dinin dhe Greqinë, se njofin nga lërësia, nga historia. Pra, duhet t'i shpërgoj që ne jemi këtu. E para, e dyta, ata i njithin shqiptarët vetëm në basët të dhenave që i kështë quar DEA, pra shërbimi antidrogë i Shtetë Bashkuarët Amerikës, dhe antimafia italiane. Këto janë dy strukturat më të forta në botë të luftës kundër krimit organizuar. Pra, ata na njihnin ne sa kanë quar DEA dhe antimafia. Pjesën tjetër, a ende nuk e njihnin. Pra, unë pashk edhe konstatova atje në takimet me zyrtarët, pra me prokuror, me zyrtarë policisë, me zyrtarë të porteve, drejtoresh në porteve kemi takuar atje, që porti, e ishë porti kryesor i nisjes kokainës për të gjithë botën sot. Pra niset dhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe për Australi, dhe për Azi, dhe për Europë, dhe për Afrikë. Ajo është, sot, është, si të mund, porta kryesore e daljes nga kontinenti i Amerikës Jugut të kokainës. Ata nuk na njihnin. Ndërkohë në Shqipëri kështë të gjuar biznesmenë tanë, institucionet tona, që thoshin, shiko, këto kontenjerë që vinë nga Amerikët Latine, ati janë të kontroluara, të plumbosurat, vajta e pashë të tje, saksisht, më thangë, atë duhet një elefant? Qa duhet? Elefant. Qa është elefant? Si vëllin, pra, se ne diskutonim si ta kokainu. Jo, a i thatë, duhet një elefant, po, unë mund të fusë një elefant, kontenjerë, tha, ke ku e merë. Pra problemi është ku do të zbarkosh ti në Europë, se këtu të ne, po të elefant nisim. Pra siguria atje, ishin 4 porte, dhe vetëm një port që marrë koncesion holandezët, për shkak se ata Rotterdami është bërë një port shumë i rëndësishëm hyrje i kokainës, ishin detyruar të merrin në aeroportin e qytetit me koncesion dhe të merrin një port. Dhe për çdo ngarkesë që të shkonte në Rotterdam, ata të detyronin të shkoje tek porti i tyre, tek kalatat e tyre. Pjesën tjetër pastaj ishte kjo që ndodh në gjithë planetin. Dhe kur ti shkon atje dhe të shikon dhe të gjen. Me mëndja dy çuna që ishin kapur për 2 kile heroin të kuqe, i thonë ata, te fantomini para 10 vjetësh. Një tjetër kishte gjetur një kombinat para 15 vjetësh për gjëra të vogla. Dhe kur të vjen atje të presin me eskort, dhe ti shikon se ku janë ata dhe çfarë bën, atëre tu bën një pyetje vetes dhe më mëndja debatin që na bën me Saviano. Atëre, pra, shikon se këta këtu nuk janë turistë. Ata nuk ishin as shqiptar atje. Se më mëndat vitu deklaroi se ka shqiptar kanë hyrë në Ekuador. Në fakt ata ishin europianë, se ishin gjithë me pasaporta të vendeve të Bashkimit Evropian. Pra nuk ishin aty shqiptarë regjistruar, kisha unë që kisha hyrë me pasaportë shqiptare. Ata nuk. Madje më qelloi tërë se ishte shqiptari i parë që hyra në momentin që Ekuadori bllokoi
bllokoi lëvizjen e lirë për shqiptarët dhe nuk e dinte as ministria në jashtë. Ne më kanë vënë raport një. Se nuk ishte lajmëruar ky fakt. Si ishte lajmëruar? Unë që mund të shej parë. Se bllokoi apo sepse ata sepse ata mendonin që shqiptarët janë bërë problematik, por në fakt shqiptarët që ishin aty dhe ata që janë kapur atje, po marrën më të famshëm që ishte Gramozë Xhepin. Kishin pasaportë greke, janë dashur 2 muaj ta gjejnë që personi që ata kishin kapur ishte njëri që kërkohej nga Interpoli, i arrotisën nga 6 burgje të Bashkimit Evropian, njëri që çfarë kishte mbi të, do të thënë, po pasaporta aty ishte greke. Ishte greke. Pra, shqiptarët atje, shqiptarët flas gjithmonë këta që merren se aty kishte edhe shqiptar të tjerë që vetëm provojnë shansin siç vend. Pak a shumë ne ngjaj me vikingët. Ne jemi eksplorator. Ne duam të vëm, të shohim kur dëgjojmë që atje ka para, jemi të paparë, sepse jemi të paparë, sepse shqiptarët kanë një element, nuk vlerësojnë jetën. Në të gjithë kontaktet që pat aty, gjë e kryesore që thuaj ishte që shqiptarët janë shumë të ekspozuar, marrin risk shumë të madh dhe prandaj kanë sukses, sepse nuk vlerësojnë jetën. Të tjerët para jetës nuk vënë. Tolerojnë. Po të marr vetëm një rast me konsullin e Malit Zi, që ishte atje. Ishte trajneri i famshëm futbolli që qenë i kombëtarës Ekuadorit, kishte shkuar që në vitin 88 e kishte ngelur atje. Dhe gjëja që më tha ai është shumë interesante. Ai tha serbët dhe ballkanësit e tjerë, kroatët, bosnjakët. Janë 50 herë, 100 herë më shumë se shqiptarët prezent. Janë shumë përpara se të vinim ne. Mamën Jugosllavia ka qenë lideri i botës së tretë. Dhe Tito e shfrytëzoi këtë mundësi dhe ajo lidhje që asaj kohe ka ngelur dhe domethënë ata e njohin mirë ishin Jugosllavinë. Dhe kush dallimi? Tha, pse nuk, se i thoshëm pse nuk flitet kaq shumë për serbët? Ne njohim kartelet serbe, grupet serbe, mafia serbe, shumë organizuar, është një mafi që vëra kryeministin dhe dera kryeministrisë. Ata kanë, është një vend që ka bërë luftë një dekadë të tërë dhe kanë një infrastrukturë të tërë kriminale, të armatosur mirë, të strukturuar mirë dhe më bëri çudi, thashë si është e mundur që flitet kaq shumë për shqiptarët kur janë kaq pak. Dhe jo për serbët, jo për ne. Për shembull, analisti i antidrogës i Guayaquilit, i policisë, mi hapin projektori kishte brigadë të gjitha, fliste për kartel ballkanik. Dhe ai nuk e dinte që në Ballkan grekët me shqiptarët apo me maqedonësit nuk shkojnë. Ai nuk e dinte që pjesën tjetër që serbët me kroatët kanë qenë luftë, serbët me bosnjakët muslimanë kanë qenë luftë, shqiptarët me serbët kanë qenë luftë, por ata i fusin i strumbullar të madh dhe i quajnë karteli ballkanik. Realisht nuk ekziston një karteli ballkanik. Megjithatë vite kjo ajo që thash, ku ishte veçanta dhe çfarë tha konsulli Malazes. Konsulli Malazes tha, më nxori një listë të gjithë sasive të drogës që ishin kapur në vitin 2022 bëj fjalë. Kam qenë diku në tetor të 2022. Dhe në të gjitha rastet ku kishin të bëni me shteta sërb dhe malazes, sasit nuk e kalonin 200 kg. Me madhje. Në të gjitha rastet që ishin shqiptarët, sasia me vogël ishte 1.8 ton. Dhe pra ndaj në ishin për të zëshëm. Në qofë se ti shkon me një kamion sot, në qerën të lushës, dhe thua që duat 20 ton domate, do marrë vesh gjithë me zekjeja. Po në qoftë se ti kalon rrugë dhe blet e këta shesin anë të rrugës, blet 2 kg, se merr vesh njëri. Shqiptarë bënin pikërisht këtë gjë. Shkonin, parkonin trailerin atje, dhe thoshin na duhen 5 ton, na duhen 7 ton. Sepse ne kemi edhe pjesën tjetër nga që kemi hyrë vonë në atë lloj industrie, kemi edhe padurimin për dalë në maj. Të dyja. No? Kemi edhe padurimin. Tani, ta bëra gjithë ekspozit për të thënë, këto sasitë më dha që shqiptarët lëvizin nga atje, janë operacione që më pare ka bërë Ndrangheta. Në shqiptarët ka marrë ekskluzivitetin e, pra ne sot jemi direkt në origjinë. Jo më larg se sot Dumani e tha këtë gjë, pra të kreu i Spakut në Kuvan. Në shqiptarët janë të instaluar mirë atje, janë të në Peru, në Brazil, në Bolivi, në Kolumbi. Pra ne jemi gjithandej në Amerikën Latine të instaluar mirë dhe kemi rastet tona, kemi dëshmorët tanë sot të vrarë atje, kemi sasi tonelata tona të kapur atje, tonelata tona që dëshmojnë për fuqinë monetare. Shiko, kartelet kolumbiane janë kartele jashtëzakonisht të mëdha. Pra ato të lëvizin miliarda. Por që ai të të besoj 2 ose 3 ton, ose më kanë të shmendur ata kur ta japin. Ai do prova, ai do siguri që këto tonë vërtet do shkojnë të shiten dhe ai do marrë paratë.
Pra, që ai të të besoj, shqiptarët kanë dhënë prova që janë në gjendje ta bëjnë këtë. Pra nuk janë rastisht aty. Dhe çfarë tregon kjo? Fakti që ne kemi shkuar atje, dhe ky është një produkt në ushtrinë e Shqipërisë, Shqipëria është fare vogël si treg për këtë gjë, për këtë gjë. Pra, çfarë dëshmon? Të ardhurat e tyre janë kaq shumë të mëdha. Sa këto të ardhura krijojnë perandorinë. Kokaina ka një veçanti nga narkotikët e tjerë. Brenda një kohe shumë të shkurtër, sjell sasi shumë të mëdha fitimi. Dhe problemi që kanë të gjithë me kokainën, ata që janë suksesshëm, është ku do t'i çojnë ato para? Ku do t'i pastrojnë? Ku do t'i investojnë? Pra Escobari u bë problem se shkoi 30 miliard dollar. Dhe po i groposën tokë, se s'kishte banka më ku t'i çonte. Edhe sot vazhdojnë mas 30 ca vitesh, gjenden, pra ai është vrarë në 93-shën, dhe sot gjenden në Kolumbi na 5 milion, na 10 milion të groposura, se s'kish ku t'i çonte më. Shqipëria ka të njëjtin problem sot. Vetëm po them vetëm një shifër, gjatë vitit kaluar në Shqipëri. Vetëm në pikat e këmbimit valutor janë shkëmbyer 12 miliard euro. Pra as buxheti i qeverisë vetore nuk është kaj 12 miliard euro. Sigurisht ata turistët 10 milionë që thonë, mund të kenë të shkëmbyer sa shkëmbejnë një turist. Pjesa tjetër, si gjenerohet kjo para kaq e madhe? Pse është kjo jashtë sistemit? Po t'jap edhe një element tjetër shumë interesant. Pse kushtojnë na duken pabesueshme këto shifrat që për atentatet që janë 100.000, 200.000, 500.000, 1 milion euro. 5 milion euro ishte shpërblimi që jepnin Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Bin Ladenin. Pa besueshme, ndërkohë këtu përdurim 5 milion, po, 5 milion ka qenë shpërblimi për Pablo Escobarin që u ngrit në rrezoi avionin me 200 pasagerë të Aviankës dhe i shpalli luftë. Kishte 4612 vrarë që kanë qenë te memoriali. Ishte një memorial ku ka qenë vila e Escobarit, Vila Monaco ka pasur. E kishin shëmbur në praninë të 10.000 njerëzve, që ishin familjarët e policëve të vrarë, të tij, dhe kishin bërë një që quhej rruga e heronjve, ku ishin kryesorët, ishte vrarë, dhe ishte një memorial në formën e një gjarprit zi, i bërë me mermer dhe granit, dhe në këtë memorial ishin vrimat, si vrim plumbi. Ishin fiks 4612 sa kishte vrarë ai. Dhe me gjojat e policëve të vrarë, ishte bërë një monument tjetër, në kujtim të policëve që kishte vrarë Escobar.